Deputetët e Partisë Socialiste, Etilda Gjonaj dhe Erjon Braçe, kanë ndërmarrë një iniciativë ligjore për mbrojtjen e shëndetit nga produktet e duhanit. Qëllimi i paketës ligjore është jo vetëm prezantimi me disa masa e rregulla të reja për ndalimin e përdorimit të cigareve elektronike te fëmijët, por edhe ashpërsimi i masave administrative dhe kriminalizimi i tyre kur ato janë të përsëritura. Deri në vitin 2023, 39 shtete në botë ndalojnë shitjen e cigareve elektronike për çdo kategori moshe. 82 shtete lejojnë përdorimin e tyre, por rregullojnë shitjen e parashikojnë kufizimin në shpërndarje dhe 38 vende rregullojnë përmbajtjen e nikotinës apo përbërësve të tjerë në cigaret elektronike.